Po thu se të gjithë ishin gati duke a luduar që rritja të shmimi do ndodhë, por ka pas rrasin në shumë në emisione tjere, kam thënë që kjo do ishte vrastare për ekonomi në shumë aspekt. Pari, do e përshkazon të spiralin në filasioniste që po flasim sot, se cila është faktë shumë më e thedhë dhe shumë më, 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 më dëmshme për ekonomi se sa thjesht rritja të shmimi, sepse nuk do përkthej e thjesht në faturën e familjarve në fund muajt, po do përkthej në rritjen e të produkteve ushqimore, produkteve të tjera të maldrave të përdiqëm, pra thënë ndryshe do kishtë një efekt zinëgjirë, do minonë gjithë ekonomi. Dhe nga atyder, gjithë kjo, kjo zinëgjirë, por edhe vicios, do thoshte që do kishtë më pak biznesi që prodhonin, sepse kosët ishe lartë, për dryshe do, do e transferonin të shmimin koston të, të shmimi fundorë të konsumatorit. Së dyti, nëse konsumatorët nuk kanë mundësi të blenë, unë pashikoja që të fakt do e bilin edhe akritimet, sepse një pjesë e mirë që thash shqiptar me zi paguan edhe me çmimin aktual. Imagjinoni çmimi i cilëdorish të 10% apo 20% apo më shumë. Dhe së dyti, pra kjo për përkthehej praktikisht në pak biznes dhe mund të kishte falimentim biznesi, mund të kishte të pa të pafund dal në në treg dhe nga aty vetë qeveria do mbledhte më pak para. Pra do kishte një efekt harakiri politik dhe ekonomik për vetë taksat apo buxhetin e shtetit. Kështu që asgjë e jashtëzakonshme është kjo ky deklarim, ajo çfarë në fakt kryeministri thoshte që ditën e parë është që garancia e furnizimin e gjinë nuk duhet vëjë dëshim. Sot faktu në pashtë dhe uh, ankandin e fundit që bëri uh, FTL-ja, pra pjesë e grupit OSHES, i cili nuk ishtë arritur më shumë se 24% të blinde nga kërkesa ankandit. Pra nuk do të thoi që ka vështisi reale për të gjetur furnizimin të trek, dhe mi 255 euro për mega. Pra tashmë shmë po putë... shumë i lartë. Shumë i lartë se sa që ishte ankandit fundit nga 4 të të tori dhe 10 të të tori që, që ishim dje. Pra thë ndryshe vështisit për gjetur furnizime është një rezik real për cilin pa tjetë kërëminisit du të ketë garancit plot që të dhari. Së dytë dyti, nuk, nuk kam para komë detajt e këti planimit të repika. Dhe më thënë, a ka një detativ për të pasur mundësi në negociojnë me kënqësionarët, si dhe mosë dëmë të mëndenë më cilët eksportojnë energjinë sot? Unë akoma nuk e di nëse qëveja shqiptare ka një marveshë me kënqësionarët si që është devoli apo ajeni, për të thënë që këto këtë që eksportojnë në tregun dërakuntarë, me dhe të janë biznesi private dhe do, do kërkojnë gjendë të më të lartë, të mbeten për nevojat e vendit sepse mbi gjitha është siguria energjetike e siguri kombëtare